Juventusi një që këtë do më thonë ajo parë me mbrojtjen Catanaccio, që shëshuin italian, do më thonë na e kena posë gjithmonë. Nuk është që Juventusi ka shpoq kërë futbol të bukur, për sy ose diqka, po e ka morë ato që ka doshtë. Rezultatin i ka vyjt me fitu, ka fitu. Mirë po, si vjetë kena posë probleme, ka probleme edhe do më thonë, të njës pe i kryesisë, tani treneri edhe disa lejtarë nuk e meritojnë atë fanella ato që janë një Juventus. Mirë po shpresoj tash po mbyllë, shpresoj me fitu kupën e Italisi vjetë. Edhe me njës një sezon të repi viti tash, shumë besoj ka me pas ndryshime të njës pe i trenerit edhe disa lejtarë. Po shpresoj më këtu mori këtu Juventus se që 4 vjetë si nga bo kampion, do më thonë. Para se me galu të pytja tjetër në lidhje me Juventusin, po e njoftjoj dë gjusë tonë që Elbasan Rashani, futbolisti kombëtarës së Kosovës, i ka shënuar 2 gola të shpejt për skuadrën e tij Clermont në duelin ndaj Reim, pra në kuadrë të elitës së futbolit të Francës, 2 gola të shpejt të paren të shënuar në minutën e 79 dhe të dytin pikërisht tani në të 90-ën. Gaz, po du me të pyt, qësh është ndjesia me po Interin larg të shkëputur në pozitën e parë, një skuadër kampione tash pas një stinuri fantastik, jo si rival, si është në Interin? Kur Juventusi nuk është mirë, nuk më intereson tani, kush është edhe nuk e shoh hiç kërkan unë në tabel përveç Juventusit. Kështu që normal kur nuk bëhet Juventusi kampion dikush duhet më bëni tani. Dikush duhet më bëni. Edhe kanë pas fatin, ata në rregull jena. Po nuk jo zgjatë shumë, dhe me thonë, mujnë një herë ose maksimumi dy herë, mujnë mu shpallë rem, po jo ma gjatë. Kështë që une jam i lumtur që jam fanë si Juventusit, sa ta lujnë për me i thyrë rekordet i Juventusit, se vjetë jenë mënu me thyrë 102 pikshin, s'kanë mujtë me arritë, po shprej sa vdese fundit, vazhdojnë vitet tjera, më në ndjekë.